Sonte në edicionin e lajmeve këtu në televizionin Globi kemi të ftuar muftiun e muftinisë së Gostivarit, Shaqir Efendi Fetahu. Mirë se na erdhët. Mirë u gjetëm. Do me thënë muslimanët në gjithë botën sot po e festojnë festën e vitit të ri musliman Hijrin. Çka në fakt paraqet Hijri? Bismillahirrahmanirrahim. Pikës pari, falenderimet i takojnë Allahut fuqiplot, krijuesit të gjithë shkafit dhe bëmirësit të pakufishëm. Salavatet dhe bekimet qofshin bi Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij më të ngushtë, shokët e tij, të cilët dhanë gjithçka që Islami sot të jetë fe e jona në kohën në të cilën ne jetojmë. Ne sot kemi ditën e parë, pra 1 Muharrem të vitit të ri Islam, 1435, pra është një ditë ku fillon viti i ri sipas kalendarit islamik. Këtë datë dhe ditë e përkujtojnë të gjithë pjesëtarët e Islamit, kudo që jetojnë dhe veprojnë, pra në të 4 anët e botës, pra edhe ne si pjesë e ummetit, pra si pjesë e botës islame dhe e fesë islame, edhe ne mundohemi brenda mundësive tona të festojmë këtë ditë në shenjë përkujtimi të një date të madhe dhe të rëndësishme në historinë e Islamit. Kjo datë ka filluar të festohet duke u bazuar në ngjarjen e madhe që ndodhi në kohën e Muhammedit a.s., të cilën ngjarje e realizoi vetë pejgamberi a.s. me shokët e tij, që në historinë e Islamit dhe në historinë e përgjithshme njihet si ngjarja e hijretit apo hijra. Hijra është ajo që e frymëzoi Muhammedin a.s. dhe të gjithë ashabët, pjesëtarët e Islamit, sepse bëri rikthesë të madhe në zhvillimin e Islamit dhe për të gjithë botën në përgjithësi. Para se të shohim çka është hijra, do të nisemi nga vetë fjala hijra, që në terminologjinë e gjuhës arabe do të thotë emigrim, ndarje, largim e kështu me radhë. Ndërsa në terminologjinë islame, fjala hijra do të thotë largim apo ndarje nga ajo që është e keqe, nga ajo që është destruktive, nga ajo që quhet errësirë e kështu me radhë. Ndërsa në kontekstin e historisë islame, hijra ka të bëjë me ngjarjen që e realizoi Muhamedi a.s., që don të thotë largimi apo emigrimi i Muhamedit a.s. prej vendlindjes së tij, pra prej Mekës në qytetin e Medines. Ky largim i Muhamedit a.s. pra prej Mekës në Medinë u bë për shumë shkaqe. Muhamedi a.s. plot 13 vjet, pra 12 e sa muaj, u mundua maksimalisht që të përhap Islamin, pra besimin në një Zot, pra në monoteizëm, në mesin e politeizëve të Mekës, ku edhe ishte i lindur dhe i rritur Muhamedi a.s. Mirë po, në Mekë, ai hasi në pengesa të shumta nga vetë politeistët e Mekës, pra mushrikët Kurejsh, sa që ata i nxirrshin vështirësi të ndryshme, bojkote të ndryshme, pengesa, mundime, largime e kështu me radhë, sa që Muhamedi a.s. nuk kishte hapësirë se si të përhap misionin e tij hynor, dhe kështu që u bë e pamundur që ai ta zhvilloi këtë ideal hynor të Allahut fuqiplot. Mirë po në vitin 13 të shpalljes i ndodhen edhe dy momente shumë të vështira që e dëshpruan Muhammedin a.s., por në të njëjtën kohë edhe u dobësua për krahja e tij. Këta dy momente të vështira dhe të pikëlluara të Muhammedit a.s. ishte vdekja e bashkëshortes së tij Hatixhes radhiyallahu anha, e cila përveç që ishte bashkëshorte e Muhammedit a.s.,
ajo e vendosi krejt pasurin e saj, pra ekonomin e saj, në zhvillimin e besimit islam, pra në misionin që duhet të realizoj Muhamedi a.s. Dhe kjo ishte një rast në ngjarje shumë e trishtueshme për Muhamedin a.s. një humbje e madhe. Po ashtu i vdes edhe Mixha Ebu Talibi, i cili edhe pse nuk e kishte pranuar islamin, përsëri i ofroi mbrojtje si djalë i vllaut të tij, sepse e kishte emanet nga babai Abdul Muttalibi që ta mbrojë Muhamedin a.s. deri në momentet e fundit. Kështu që Muhamedi a.s. pra humbi dy shtyllat kryesore, të cilët mbronin edhe fuqin e tij ekonomike, por edhe atë fizike të tij. Pas këtyre momenteve të vështira, ai bëri një lëvizje prej Mekës në qytetin Taif, ku atje u prit shumë ashpër nga banorët e atij vendi, nga fëmijët, nga gratë, nga burrat, saqë në mënyrë shumë arrogante, duke e gjuajtur me gur, e larguan nga Taifi. Kështu që Muhamedi a.s. u gjet në një vit që e quajti Sanatul Huzn, viti i dëshpërimit të Muhamedit a.s. ku ai si pejgamberi Allahut nuk shihte kurfar rrugdalje dhe rrugë apo mundësi që të mund ta zhvilloj fjalën e Allahut, fjalën e Kur'anit adhimushan, dhe në vitin 622, pra në vitin kur ai kishte bë 12 vjet e sa muj në Mekë, u detyrua që të largohet në vendin e quajtur apo në qytetin Medinë, ku tashmë Muhamedi a.s. delegacionet e Medinës që vishin në Mekë për të vizituar Ka'ben, tashmë Muhamedi a.s. e kishte përgatitur terrenin në Medinë që ata ta presin krah hapur, ti ofrojnë mbrojtje fizike, ekonomike, shpirtërore dhe intelektuale, dhe ti formojnë hapësirë që ai të zhvillojë islamin në përgjithësi. Muhamedi a.s. pra prej Mekës në Medinë kaloi, pra emigroi dhe atje u përqëndru. Në momentin para se të hyjë në Medinë, ku e pritshin krah hapur Medinelit, Muhamedi a.s. bëri një hap shumë të fuqishëm në zhvillimin e misionit hyjnor. Ai në vendin e quajtur Kuba bëri xhamin e parë, në të cilën u përqëndrua disa ditë. Me hyrje në Medinë, hapin e parë e bëri themelimin e xhamisë së sotme që quhet Xhamia e pejgamberit alayhis salatu wassalam në qytetin Medine, xhami këtë që sot e vizitojnë edhe gjatë kohës së haxhit, po edhe jashtë haxhit me rastin e kryerjes së umrës, ku e vizitojnë me miliona, me qindra mijë njerëz besimtar, mund themi edhe miliona njerëz. Ky ishte hapi i parë. Me këtë Muhamedi a.s. kjo xhami në Medinë ishte xhami, do me thënë faltore, për kryerjen e namazit, riteve fetare. Në të njëjtën kohë ishte edhe shkollë për arsimimin e popullatës muslimane, për arsye se dihet mirë se imperativi lexo mëso studio është njëri ndër parimet dhe imperativet shumë me rëndësi të Kur'anit famlar. Kjo ishte edhe gjykat, ishte parlament. Në një fjalë, ishte xhami, por lunte rolin e institucioneve legjitime të muslimanëve, ku aty i formonin të gjitha platformat për zhvillimin e tyre fizik, intelektual, shpirtëror, kështu me radhë, dhe për strategjitë e tyre të veprimit në qytetin Medinë. Hapi i dytë, shumë i rëndësishëm, është pajtimi i dy fiseve më të mëdha në Medinë, të fisit Eus dhe Hazreq. Do me thënë Muhamedi a.s. popullin e Medinës e gjeti të përçarë, të shkatruar, të cilët vepronin kundër njëri tjetrit, të hasmuar e kështu me radhë. Hapi i dytë ishte bashkimi i dy fiseve kryesore Eus dhe Hazreq, si dhe fiseve tjera të cilët jetonin në Medinë. Me këtë Muhamedi a.s. unifikoi pjesëtarët e Islamit,
i bashkoj dhe u bë shtylla e ditë, pas ndërtimit të institucionit të xhamis, u bë shtylla e ditë e forcës së muslimanëve në Medinë, dhe hapi i tretë ishte formimi i shtetit të parë islam me kushtetutën e parë në historinë e njerëzimit, ku me nenet e asaj kushtetute definohen të drejtat e muslimanëve, të drejtat e jo muslimanëve, të drejtat e krishterëve, të drejtat e jehudëve dhe kështu me radhë, dhe në bazë të asaj kushtetute zhvillohej dhe veprohej në Medinë si një shoqëri plotësisht me organe legjitime, dhe në këtë mënyrë prej atyre 3 institucioneve, pra institucioni i xhamis, institucion i përgjithshëm, institucioni i unitetit të muslimanëve dhe si dhe formimi i shtetit, janë 3 shtyllat të cilët i dhanë forcë të zhvillimit të islamit, dhe prej aty mori islami rrugën e vetë. Në me thonë, si e festojnë muslimanët në këto ditë vitin e ri musliman hijrin? A mendoni se ata organizojnë program të mirë për ta festuar, për ta përkujtuar këtë datë e rëndësishme, apo do të më shumë të mundohen? Festimi i hijrës nuk është në kuptimin e ndonjë feste apo solemniteti. Në momentin kur ne e festojmë vitin e ri islam, ajo bëhet me qëllim të përkujtimit të vlerave të hijretit. Do me thënë, festimi në fen islame, pra festimi i vitit të ri hijri, ka kuptimin e vetë, ka porosin e vetë. Në momentin kur ne festojmë vitin e ri hijri, automatikisht e kthejmë hijretin e Muhammedit alayhi salatu wassalam në kohën në të cilën ne jetojmë. Porosia e pare vitit të ri, pra hijretit, është Muhamedi a.s. kur e lëshoi vendlindjen, nuk iku nga anëmiku. Nuk do të thot ikje nga anëmiku ose ikje nga friga. Përkundrazi, Muhamedi a.s. bëri lëvizje hijret, sepse lëvizja është fenomen i njerëzve të mëdhej në historinë e njerëzimit. Njerëzit e mëdhej gjithmonë strategjinë e tyre e bëjnë në lëvizje, që do me thënë se në islam sendet zhvillohen gjithmonë në lëvizje, jo në mënyrë statike. Muhamedi a.s. kur e bëri lëvizjen, në të njëjtën kohë tregoi gatishmërinë për të sakrifikuar për idealin më të lartë. Ai la vatanin e vet, ai la pasurinë e vet, ai la shtëpinë e vet, ai la gjithçka për hir të idealit më të lartë. Dhe mirë po, nuk do të thotë se ai nuk e deshti vatanin e tij, atë dheun e tij. Ai kur u largu nga Meka u kthy dhe tha: "Mekja ime e dashur, unë e ty shumë të dua, po ja që këtu nuk jam i lirë, dhe premtoj se një ditë do të kthehet triumfialisht." Me të kaluar në Medinë, ai bëri 3 hapa që janë porosi për kohën të cilën ne jetojmë. Themelimi i xhamisë, institucion fetar dhe arsimor, politik, legjislativ e kështu me radhë, i tregon kohës në të cilën ne jetojmë, çdo një popull i musliman, në veçantë i muslimanëve, se nuk ka ardhmëri të një shoqërie, nuk ka ardhmëri të muslimanëve, po që se nuk themelojnë institucionet e tyre. Pra themelimi i xhamisë tregoi se çdo një pjesë, çdo musliman duhet mendojë dhe të ketë ideal themelimin e institucioneve, qofshin ato fetare, intelektuale, politike e kështu me radhë, dhe se pa institucione nuk ka mundësi të ecim përpara. E dyta ishte bashkimi i 2 fiseve Eus dhe Hazret, që na e la porosi, ky akti pajtimit të tyre, na e la si porosi se një popull nuk ka ardhmëri, po që se nuk është unik, po që se nuk është i bashkuar, po që se nuk janë në një rrugë. Nëse ka përçarje, nëse ka ndarje, atëherë ai popull është i gjikuar të ngel dhe të mbetet në dekadencë. Pra, i dyti element është uniteti në mesin e pjesëtarëve të islamit, dhe e treta shtyllë, themelimi i shtetit, kushtetutës e kështu me radhë, që do me thënë, pa sistem dhe pa organizim të mirë fillt, pa pushtet, nuk ka ardhmëri të një populli. Pra institucionet, uniteti dhe shteti si diçka që organizon popullin dhe pjesëtarët e islamit. Andaj, ne kur e festojmë hijretin, pra në botën islame, po sigurisë edhe në mesin ton, hijreti festohet jo me lojra, si që festohen vitet
viti I ri apo festa tjera, por hijreti festohet me tribuna shkencore, me simpoziume rreth hijretit, me solemnitete të ndryshme që kanë kuptim, me lexim të Kur'anit famlart, me aktivitete të ndurta që ngrisin vetdijen e besimtarit, që ja bëjnë të qartë besimtarit rrugën se si duhet të vazhdojë për të patur hijrën. E tash, edhe diçka të komentojmë këtu. Dikush mund të thotë se Muhamedi a.s. e la vatanin, u larguan nga vatani, e la atë dheu. Jo, ai bëri vetëm lëvizje për të formuar hapësirë më të gjerë për ta zhvilluar misionin hinor. Kthimi I Muhamedit a.s. pas disa vitesh në Medinë, kur e shliroi Mekën, dha një porosi hyjnore për të gjithë popujt e botës, në veçanti për muslimanët. Do të për hir të vatanit dha dheu, do të bësh lëvizje të ndryshme me qëllim që të rikthehesh përsëri triumfialisht në çlirimin e atë dheut dhe në pasurimin e atë dheut me vlerat e larta fetare intelektuale e kështu me radhë. Pasi që e shliroi Mekën, Muhamedi a.s. u la gjeneratave të reja të pjesëtarëve të Islamit një porosi. La hijrata ba'da al-fath, walakin jihad wa niyya. Nuk ka më emigrim pas çlirimit të Mekës, por ka mund aktivitet dhe ka qëllim, ka nijet, ka qëllime të pastra, që do me thënë se besimtarët, pjesëtarët e Islamit janë të lirshëm të lëvizin kudo në botë, por gjithmonë qëllimi të jetë që të kthehet në vendlinjën e tij, ta pasurojë atë ekonomikisht, intelektualisht, me vlera të larta, ashtu siç bëri Muhamedi alayhi salatu wassalam. Çështja e hijretit është shumë aktuale dhe sot për pjesëtarët tonë të Islamit të këtij nënqilli. Sot fatkeqësisht njerëzit tonë e lëshojnë vatanin, largohen nga vatani I tyre. Unë e kuptoj për çështje ekonomike dhe për shumë sende tjera, por më vjen keq ajo që ata jo vetëm që largohen në një pjesë e madhe, por fatkeqësisht e harrojnë vatanin e tyre. Ndoshta edhe nuk mendojnë më që të kthehen në vatanin e tyre. Përkundrazi Ti rikthehen asaj, do me thënë ditës së përkujtimit të kësaj date kaq të rëndësishme. Ju si muftinia keni organizuar ndonjë program për të shënuar këtë ditë? Ne si muftini e Bashkisë Fetare Islame në Gostivar kemi dhënë porosi që të gjithë xhamit ta festojnë, të mbajnë ligjerata, ditët e xhumave dhe ditëve tjera, të tregojnë rëndësinë e hijretit, të mundohen të tregojnë vlerat e tyre, që ta pasurojnë intelektin e tyre, ndërsa ne si muftini, Bashkia Islame në Republikën e Maqedonisë ka organizuar manifestim qendror, I cili do të mbahet sonde me fillim në ora 19, ku do të jetë drejt për së drejti në televizionin shtetëror MTV, gjuhën në redaksia gjuhës shqipe, ku atje do të marrin pjesë edhe kreu I Bashkisë Islame, muftit dhe muftinit e Bashkisë Fetare Islame në tërë territorin e Maqedonisë, janë thirrur personalitete të jetës politiko-shoqërore, shoqata të ndryshme kështu me radhë, që do të jetë një manifestim qendror ku do të urohet viti I ri për gjithë pjesëtarët e Islamit. Ndërsa ne, përveç aktiviteteve të ndurta, ne këtë vit kemi pa një risi që muftinia të lëvizte për shkollat fillore të komunës së Gostivarit dhe Vrapçishtit, dhe sa të pak klasën e parë që jep nga një dhuratë simbolike, me çka u përkujtojmë dhe urojmë vitin e ri nxënësve, popullatës muslimane, por kemi zgjedhur gjeneratën e vogël dhe gjeneratat e reja dhe shkollat që tregojmë se hijreti është ngjarje e dijes, ngjarje e shkencës, ngjarje e zhvillimit intelektual njerëzor, dhe se hijreti përkrah edukimin, procesin edukativo arsimor, sepse ardhmëria sipas hijretit, ardhmëria e një kombi varet aq sa do ta kemi të përgatitur gjeneratën e re, respektivisht fëmijët tanë, nxënësit tonë, shkollat tona e kështu me radhë. Së fundmi jeni kthyer nga haxhi. A jeni të kënaqur me realizimin e të gjitha aktiviteteve të parapara? Ne para disa ditësh është e vërtetë se jemi kthyer nga vendet e shenjta, nga Meka dhe Medina.
Ne si Muftinie e Gostivarit këtë vit kemi udhëtuar me një numër rekord në territorin e Maqedonisë, me 147 haxhi, me gjithë udhëhecit fetar, ekipin mjekësor e kështu me radhë. Në përgjithësi mund të themi se atë rrugë të gjatë e kemi kaluar mirë, duke i kryer të gjitha rritet fetaro-islame, pra kushtin e 5 haxhin, ku me të vërtetë udhëhecit fetar, pra teologët, hoxhollarët, të cilët me përvojën e tyre, me aftësinë e tyre arritën që të jenë në shërbim total të gjithë haxhinëve për të kryer të gjitha ibadetet, të gjitha rritet fetare, edhe atë disa ditë në Mekë dhe disa ditë në Medinë, plotësisht 25 ditë sa zgjati udhëtimi. Edhe kthimi mendoj se u bë në mënyrë të rregullt, ku të gjithë haxhit u kthyen mirë e shëndosh në gjirin familjar të tyre, kuptohet, ajo është rrugë e gjatë, është me pengesa të ndryshme teknike, për arsye se atje marrin pjesë mbi 3-4 milion njerëz me një territor siç është Tetova, Gostivari e kështu me radhë, dhe se ka mundime, ka vështirësi, por ja që haxhit tanë duke ditur qëllimin se atje nuk kanë shkuar as për turizëm, nuk kanë shkuar as për të pushuar, por kanë shkuar që të kryen kushtin e 5 islam haxhin, për të cilin Muhamedi a.s. ka thënë el haxhu gjihadun, haxhi është luftë, pra luftë me trupin tënd, luftë me shejtanin, luftë me vështirësitë, dhe atje me të vërtetë është kërkuar nga haxhin që të kenë një durim të paluhatshëm, sepse ka momente shumë të rënda, të vështira, lodhje fizike, pa edhe lodhje psikike, që nëse nuk është i përgatitur me iman të paluhatshëm, nuk është i përgatitur psikikisht, fizikisht, me të vërtet mund të ketë vështirësi me durimin e tij. Por sidoqoftë haxhit e Gostivarit me të vërtet të gjitha këto pengesa i kanë tejkaluar me sukses, me besim të paluhatshëm, se atje kanë shkuar që të kryen kushtin e 5 haxhin, kanë qenë musafirët Allahut fuqiplot, kanë kryer rrite fetare dhe se atje gjithçka është në emër të Allahut xhelle shanuhu ve xhelle xhelalu. Ata patën rastin të vizitojnë Ka'ben e ndritshme, që është simboli i botës islame, arritën të vizitojnë Arafatin, që është lugin ku qëndrimi është obligimi detyrueshëm, arritën të vizitojnë Minen, arritën të vizitojnë vendin e quajtur Muzdelife, pastaj në Medinë të vizitojnë xhamin e pejgamberit, varrin e Muhamedit alayhi salatu wassalam, do monumente historike, dhe t'i bëjnë 8 ditë të plota ku falen 40 namaze në mënyrë të rregullt, sepse një namaz në xhamin e pejgamberit vlen sa 1000 namaz. Marr parasysh se edhe unë isha si udhëheqës në nivel republikan, mendoj se në përgjithësi është kryer ashtu siç duhet, kuptohet me ndonjë lëshim, të cilat me të vërtet nuk janë në mundësitë dhe aftësitë tona, qofshin fizike, qofshin teknike kështu me radhë. Sidoqoftë ne urojmë haxhit tanë për haxhin që e kanë kryer dhe kemi bindje të plotë se janë kthyer në vetëlindje me një haxh të pranuar tek Allahu fuqiplot, sepse haxhi i pranuar sipas hadisit të Muhamedit alayhis salam është fshirje të gjitha mëkateve dhe shpërblimi më i madh i haxhit të pranuar është Xhennetul Firdaus. Tash do të ndrojmë pak temën, do me thënë keni paralajmëruar një investim kapital në komunën e Gostivarit. Bëhet fjalë për një qendër tregtare, si u shkojnë punët në terren? Po unë mendoj se ne kemi lajmëruar sadopak opinionin musliman. Ne patjetër t'u tregojmë se kemi 3 projekte madhore, të cilat me të vërtet janë projekte madhështore që realizimi i tyre nuk është i lehtë. Ne jemi pa ndërprerje të angazhuar në këto projekte. Projekti i parë është te parkingu, ku parashihet një qendër tregtare, ku mendojmë se do të jetë burim financiar i medreseve tona, shkollave tona fetare dhe organizimit jetës fetare. Nga jashtë kemi premtim shumë të sigurt se na vjen një investim kolosal, pra i madh. Tani komuna e Gostivarit, pra
operativa e saj, sektorët e saj të urbanizmit, duke falenderuar gatishmërisë së kryetarit të komunës, zotin Nevzat Beta, bëjnë përpjekje maksimale që sa më shpejt të urbanizojnë vendin e parkingut, dhe në momentin kur ata do t'jenë gati, që mendoj se shumë shpejt do t'jenë gati, sipas premtimeve të tyre, mendojmë se shumë shpejt do të fillohet edhe realizimi i nisjes së atij projekti. Projekti është shumë me pesh, jo vetëm për muftinin e Bashkisë Fetare Islame në Gostivar, por marrë parasysh se do të jetë një projekt kolosal. Unë kam bindje si qendër tregtare, përveç që do të ketë dobi jeta fetaro-islame, aty do të punësohen me qindra njerëz, do me thënë shumë familje do të gjejnë edhe qetësinë e tyre ekonomike e kështu me radhë, që do me thënë se nuk bëhet vetëm për interesat thjesht jetës fetare, por do të jetë një kapital që do të vete edhe në shërbim popullatës në përgjithësi të teritorit të Gostivarit dhe më gjerë. Projekti i dytë që tashmë punojmë për të gjetë financa është realizimi i shkollës së mesme islame të Virgjinin Femrore të vajzave, ku ne mendojmë të ndërtojmë një medrese, shkollë të mesme, me të gjitha kushtet, me klasët, me administrat, me një sallë sportive, me kabinete të kimisë, fizikës, informatikës, gjunëve të cilat i kemi shumë e kështu me radhë, dhe nuk është fshetësi ne në vendin e quajtur Mavrov, pra në liçenin e Mavrovës, tashmë kemi siguruar 3000 metre katror për të ndërtuar një qendër, të shohim çka do të jetë ajo, ende nuk e kemi emëruar si duhet, dhe se edhe aty mendoj se shumë shpejt, edhe pse nuk mund të them sakt, sepse ka do procedura që duhet të realizohen, kam bindjen se edhe komuna e Mavrovës shumë shpejt do të na jep leje për ndërtim. Ne tashmë i kemi kompletuar të gjitha dokumentat që i ka kërkuar komuna, dhe ne për çdo ditë presim që të na gëzojnë me një lajm të mirë. Janë 3 projekte të cilat ne të gjitha këto projekte i bëjmë për ardhmërinë e kësaj popullate, për ardhmërinë e rinisë son, për gjeneratat e reja e kështu me radhë, sepse ardhmëria fitohet me projekte, me strategji, për me të vërtet që feja të ketë kuptimin e vetë për të gjithë, për besimtarët, si dhe për të tjerët, pa marrë parasysh ku i takojnë e kështu me radhë. Faleminderit, ishte një kënaqësi që t'ju kena përbashkë bisedues. Edhe unë ju falenderoj shumë, veçanti redaksisë TV Globit, të cilët me të vërtet janë të përpiktë për të gjitha aktivitetet që janë atraktive, që janë aktuale për popullatën muslimane, andaj edhe juve ju uroj këtë angazhim, dërsa shfrytëzojmë nga rasti të gjithë besimtarëve që ju uroj vitin e ri islam, me lutja Allahut fuqiplot që t'i bëj me iman të paluhatshëm, me vetdije të lartë, që të jenë të zhvilluar, të përparuar dhe të jenë bartës të vërtet të fatit të fesë të tyre, vatanit të tyre, kombit të tyre e kështu me radhë. Faleminderit. Faleminderit.